Të tjera detaje zbardhen nga aksioni i spak. Mësohet se dy emrat të njohur të botës së krimit janë shpallur në kërkim nga prokuroria e posaçme, për të cilët janë lëshuar urdhër arrestet për kace. Bëhet fjalë për Ervis Martinaj, i një cili që prej nën gushtit të vitit kaluar ka humbur të gjitha gjurmët. Murime bën me dije se Martinaj është i dyshuar për një vrasje të ndodhur në vitin 2020, ku mbeti viktim Gjin Doi. Bashkë me ta akuzot edhe Bajr Bajri, bizesmeni Plum Gjoga si dhe Edmond Preka. Da ish mbretit të lërave të fatit pa ashtu rëndon akuza edhe për sigurim të kushteve për të kryrë vrasin da i shtetasit kliant Musa Beliu. Në kërkim s'pa ka shpalur edhe Elion Haton, i cili ishte i përfshirë në shjerën e përgjak shumë të ndodhur në zonën e ishtë blokut më 4 të torë të vitit 2018 së bashku me Martinajn. Si pas e tuazve të prokurorisë së posash me hato në bashkëfunime personat të tjerë, ka tentuar që të ekzekutojnë shtetasin Ibrahim Lici, një kundështari përbetuar i fisit bari në shkodër. Pjesë e këti grupi kriminal dyshot se ka qënë edhe i shefi i krimi të organizuar në shkodër, Ardita Sambegaj, i cili po ashtu ka kryuar kushtet për atentatin dhe liqi dhe Dorian Dhulit. Akuza e prokurërisës pak bie dhe mbi i shefin e forcës operacionale, Oltion Bistrin, i cili akuzot për shpërdorin të detyrës dhe nëzjereve të akteve sekrete. Sa ka që gjëva i lita drejtuës i aktuali prokurërisë kuksit dyshoj se gjatë kohës kër ka ushtruar detyrën e prokurorit në shkodër, ka mbyllur dosjet penale në lidhje me këto vepra.